Unë jam Flamur Shala nga firma Fokus Strategie GmbH në Grendelstrasse në 19 në Lucerna dhe jap mësim online në matematikë. Jem të logaritmi, logaritmi me bazën 10. Ne pra e kemë këtu ekuacionin y barazi log logaritmi me bazën 10 nga x. Çka do thotë kjo? Çka do thot logaritmi me bazë 10, do thot ket. Nëse marrim 10 në fuqin y, na duhet me rezultu 10 në patjetër 10 në fuqin y duhet me rezultu në x. Si shembull, 10 në fuqin y barazë 100. Sa është y në këtë rast? Është y barazë 2, sepse 10 në fuqin 2 është 100. 10 herë 10 është 100. Me tjera fjalë, logaritmi nga me bazë 10 nga 100 rezulton në 2. Kjo, kaç? Apo nxjerrim logaritmin me bazë 10 nga të dy anët. Dhe kemi këtu logaritmin me bazë 10 nga 10 në fuqin y barazë logaritmin me bazë 10 nga x. Këtu e kemi. Këtu përshtrohet pyetja 10 në fuqin në cilën fuqi rezulton 10 në fuqin y, nëse është fuqia është y. Dhe këtu, 10 në cilën fuqi rezulton në x. Shumë këtu. Thjesht edhe log barazë 10 a barazë logaritmi me bazën 10 nga x. Kaç. Mirë, do mi po do vlera për x, do më thonë për x, si shambull për x barazi 1, që ka ndodhë nëse kemi, y barazi logaritmi me bazë 10 nga 1. Që ka ndodhë këto? Ne kemi logaritmi me bazë 10 nga 1, kjo rezulton në 0. Me tjera fjojë, nëse morim 10 në fuqin y, dhe kjo duhet pa tjetër me rezultun e një, e marim do të thëtë 10 në fuqin 0, dhe kjo rezultan në një. A y është 0, 10 në fuqin 0, a barazi, a x një. Logaritmi bazë 10, në duhet me rezultun e një. Pastaj, y barazi logaritmi me bazë 10 do të më rezulton në 2. Sa është këtu? Y, do të thonë 10 në fuqin y do të më rezulton në 2. Sa është y? Kësaj përgjigje. Kësaj pyetje i përgjigjet logaritmi. Dhe kem këtu, 0.301. Me tjera fjallë të 10 në fuqin 0.301. Rezultat në 2. Dhe i kemi këtu logaritmin me bazë 10 rezultat në 2 nëse kemi 10 në fuqin 0.301 0.301 2. Vazhdojmë e marim këtu vlerën 3. A logaritmi bazës 10 duhet me rezultu në 3. Sa duhet me qenë y? Në këtu po e marim 10 në fuqin y dhe kjo duhet me rezultu pa tjetën e 3. Sa është y? Po shtrohet pyetja. Kësaj pyetje u përgjigjet logaritmi me bazë 10. Y duhet me qenë 0.477. Shkrujtë 0.477, ka që? Dhe jetë në fëqin 0.477, rezultën e 3. Në kemë këtë 0.477. Nga kemi logaritmin me bazën 10, duhet me rezultun 4. Logaritmin me bazën 10, duhet me rezultun 4.
Ne kemi të 0.6, 0.2. Tira fjallë. A 10 në fuqin y duhet me rezultun 4. Sa është y? Kemi të 10 në fuqin 0.6, 0.2. A duhet me rezultun 4. Logaritmi në bazë 10, a duhet me rezultun 4. Kur ndodhë kjo nëse kemi këto 0.6, 0.2 në fuqin 10, a? Pastaj logaritmi në bazë 10 duhet me rezultun 5. Në është 0.69, 8.97. Dhe me thonë, nëse morim 10 në fuqin, i pësirën apo 10 në fuqin 0.6, 9.8.9.7, kjo rezultat në 5. Ha, kjo ka ndodhë. Po shumë nuk është e komplikum, e thjeshtë da du të pak me... Dhe me kuptu dhe pastaj me ditë se... Qka po ndodhë, du të me ditë me interpretu këtë farë logaritmin. E ditë se... Si interpretohet, pastaj nuk është e komplikum. Logaritmi me bazë 10, nga 6, sa është 0.778, nëse pas kalkulatori, që edhe më thonë kë? Dhe më thonë, nëse morim këto 10 në fuqin e psilon, apo 10 në fuqin 0.778, kjo rezultat në 6, kaqë. Logaritmi në bazë 10 nga 6, dhe i kemi të 10 në fuqin 0.778, por as 6, 0.778. Pastaj kemi logaritmi në bazë 10, rezultat në 7, 0.845, 10 në fuqin y, apo 10 në fuqin 0.845, 0.9804, rezultat në 7, logaritmi në bazë 10 nga 7, dhe kemi 10 në fuqin 0.845, dhe kjo është, dhe këto kemi y 0.845. Pastaj logaritmi në bazë 10 nga 8, ja? Sa është kjo? Ma e kemë të 10 në fuqin 0.903 dhe kjo rezultat në 8. Nga do me thonë epsiloni konajte, 10 në fuqin epsilon. Në shkrim të logaritmi në bazë 10, rezultat e 8, nëse 10 kemi në fuqin 0.903. 0.903 këto. Logaritmi në bazë 10, duhet me rezultun e 9. Kemi 0.954. Me tjera fjallë, 10 në fuqin y, është bërë asdi me 10 në fuqin 0.9542. Dhe kjo rezultat në 9. Logaritmi bazë 10, dhe me rezultat në 9. Kjo ndodhë dhe tërë kur e kemë këto. 0.9542 y.
Këtu 900. Vazhdojmë. Dhe kemi këtu logaritmin bazë 10, me rezultatin 10, kur ndodh kjo? Atëherë kur y është 1. 10 në fuqin y, apo 10 në fuqin 1, është 10. Ne kemi 2 për y, 10 në... Qëfar, në cilën fuqin du në fut në 10, për me rezultatin 10? 1. Kaq. U dhejnë 10 në fuqin 1, rezultatin 10. 1. Pastaj vazhdojmë në 20, a? Logaritmi me bazë 10. Na rezulton 20, çka do të thonë kjo? Kjo do të thonë 10 në fuqin y. Sa do të më qen y për me rezultatin e 20, a? Është 10 në fuqin. Ja, 1.3, kemi y, 1.3, 0, 1. Një pik 3 0 një, është 10 në fuqinë, një pik 3 0 një. Logaritmi bos 10, rezultat në 20. Kemi edhe 50 në 100, pas taj shkojmë të 2-3 shifra. 10 në fuqinë 1, dhere në fuqinë 5, dhe pas taj skicë. Logaritmi me bazë 10, a, dhe me rezultun e 50, me tjera fjallë, ypsiloni në fuqin 10, në fuqin ypsilon, dhe me rezultun e 50, sa është ypsiloni është pytja? A, këto, kësoj pytje ju përgjigjet logaritmi me bazë 10. 1.6, 9, 8, 9, 7, 8, 9, 7, 0, 0, 0, 4, dhe me thonë 10 në fuqin 1.6, 9, 8, 9, 7, vet në fuqin 1.69 e kështu më radh. Kem të 1.69 897. Pastaj 100. Logaritmin bazë 10, a, dy me rezultu në 100, kur ndodhë kjo nëse 10 që, a, nëse kemi ypsilon 4, pëse, sepse? Apo, 10 në fuqin ypsilon, dy me rezultu në 100, kur ndodhë kjo, atër kur ypsiloni është 2, 10 katrora, 100. 10 tëra 10 është 100. Opa, këto, kështë. Logaritmi në bazë 10, a, dy me rezultun e 100. Kur, atër, kur, e kemë këto 10 në katror, rezultun e 100. Morëm edhe shkurtimisht 2-3 vlera. Apo morëm këto x. Këto y. 1, 2, 3, 4, 5, a, këtu e kim. 10 në fuqin 1, 10 në 4, 10 në 3, fuqin 3, 10 në fuqin 4, 10 në fuqin 5, a. Rezultat në 100, rezultat në 1000, a, gjithdoher, a, gjithdoher e ashtu në 0, a po? Po, a, mu fillojmë të 10. 10, 100, 1000, 10.000, dhe këto në fond 100.000.